Me sa ra shi këto, më shkoj mendja te Marku 4, kur Jezusi ishte në barkë me dishepujt e tij. Dhe papritmas filloi një stuhi e madhe. Era frynte shumë fort. Valet po mbushnin barkën me ujë. E Jezusi u ka të flajt. Dishepujt u fiksuan shumë edhe zgjuan, thanë, mësues, po mbytmi. E Jezusi u qua dhe i tha erës, pusha, qetësohu. Dhe me njëherë, ujrat u qetësuan. E tani dishepujt thanë me frikë, kush është more ky që edhe era dhe deti i bindën? Sepse ata e dinin diçka shumë mirë, se është vetëm Zoti ai që sundon mbi ujrat. Po tash, ujrat po i binden Jezusit.